Atëherë në vazhdim do ta ftojmë Allahun ton hasbitherën që të na freskon pak me hajgaret e tina. E hasbi këti muhabeti tanë, shka i thojnë, a i thojnë dersa, nasihata. A i di shka i thojnë kësë na, ha? Lukë përndë. Mos pas pun luje dere në gjë. Si mos kisë dere atërë puna në esen? A mund që dhe pak së një livriti shumë. Esselamu alaikum. Ju përshëndes përzëmërsisht në emrin tim personal, në emër të hoxhallarëve të ndershëm, në emër të misafirëve të ndershëm, në emër të kamarierëve të ndershëm, në emër të restoranit të ndershëm. Përshëndetjet e mia shkojnë special për Haxhi Ibishin, Turit Nera, zotri Haxhi Ibishi, ju shtoft zemra, ju shtoft imani, ju shtoft bereqeti me të mira, përshëndesim i musën, brez pas brezi, vazhdojmë përshëndetja deri te Suhejbi i vogël, ja dërë ujojmë këtë darsëm të madhe. Ani pëse është ai vogël, darsëm është e madhe, dhe i lishrojmë shërim të letë. Unë, hoxha, s'kam që ka me folë më shumë për arsye se po tutë në me folë para Molla Metushit, i cili me të vërtet i dha vullë sante në humor. O, i ti, hasbi. Më s'ki gali, ki ka me t'alla gjenazën, apet të fondë. E vërtet është, unë e bile seher në përdarës ma shkoj me moton. Sidon, hoxhallarët, ke që ki lidh fazën, s'ke ku ikë prej tyre kur t'allajmë gjenazën. Kështu që kujdes. Molla Metushin, shpesher kërë e zategi, i tham hoxha, apo tokë në gjenazën mirë, besim. Une, shtash për momentin, jam sigurej një farë burri me mustaqet mëdhaja. Një madhë, një mushtë kishë pas i notë burrave. Edhe ata domaqini shpis, ketë për foli ki kur gjonë vish. Ki domaqini shpis, bitër të foli ki pak si ki ku ka burri madhe sene në mustache. Edhe i thejnë, folë gjithka, ki ishë bja banë. A, një të kolë me të rezikshme. Ta na për vazhdojnë më abeti këta, ta na për i thejnë prap ti, folë nëjse, ki ishë bja banë. Këto për tutën me i thonë bjerë folë, se shumë i rezikë shumë në kolë për të. Ta në mëna tonë, folë t'i shka kje, ma në shka me folë, e Allah ma një për nga ju. Në me thonë, edhe une për momentin, pa mje në kam shumë të fortë, po shumë i dohtë për tukë në, ha. Vashdo më përshëndetja. Përshëndes mosën 1, mosën 2, mosën 3, mosën 4, mosën 5, mosën 6. 18A, mosën 900, 700, 500, 300, 1000. Përshëndes edhe mosën 0, e cila është thotë. Përshëndes kamerën, aty ku është kamera, aty normalitikisht mundët me konë hasbithera, ku bëhen nimi dalavera e kallët atmosfera. E përshëndes edhe sunullojnë dosin tem, i cili është i gatshëm si era. Faleminderit shumë edhe Turit Nera. Shkoj me disa shtosa shkurt, edhe pse zgatën s'ka lidhje. I përshëndes mysafirët, që ka janë për gurmeti, i përshëndes bleqët. I përshëndes pleqë me mjekër dhe pleqë pa mjekër. I përshëndes rinjën 22 dheri 35 vjetë, ku shiko 36 dheri 40, në falem o pa përshëndet jetë. Edhe i përshëndes edhe fëmit të cilët rinjën tonë që ka nërë për Suhejbin. Pish tash përshëndet i shkejt me pare, a në kry. Për i përshëndet edhe një ditrat me të pishpi e kështu që më spedzirën e gjeuro. E përshëndes në mënirë të përzemërt, dostin tem Haxhi Kemal Abazi. Hasbi edhe mu përshëndetëm 3 ora i ki. Haxho, personali në fune këm lamë. I përshëndes përdëmërsisht Haxhi Dritonin, Haxhi Neri, du më thonë një Haxhi të madhë, një Haxhi të vogëllë. Përshëndes edhe djemë të halës që në kanalë kanë dëru i këtu, djemë të Haxhi Beqetit, ma mirë këshur në Klapa. I përshëndes dostat këtu. Sa mirë me përshëndet, e përshëndes edhe Haxhi me Fajin nga tjerë, në mënyrë të përzemërt, në e dvora të Tijonit, i përshëndet Tijonit, nga zibabës krejtë. Edhe unë diga me përshëndet, edhe në funi përshëndes në mënyrë të përzemërt, personalin këtu që janë, Molla Ferit Selimin, të ndëruarit Bilbila tonë, në Nusrem dhe me Vlen Kyrtyshi. Edhe otë polit të më përshëndet, Agan Islam. Otën me Tushin edhe Agan Islam e përshëndes me. Normalitikisht, në mënyrë të përdemër të përshëndes me hoxhallarët, të ndërshëm të përshëndes me vështë hoxhëm dhe kirhalimin me hoxhallarët tjerë rëdhim, për arsye që mos me gabu në emra të shka për arsye se kam edhe emocione. Kështu që kjo ke, sigur, lojtari kur nëzefët për asë me i loj, edhe unë me shko përshëndetje pa kur nëzeha.
Vazhdoj. Musa, ku je Musa? U Azbis, cilin ta qesna piluje, brader, kalzot. Që me Musën kena me vozna menna, në drejmë shtash. Me tushin për qesna piluje, me tushin dit piluje. Më dhe interesant, kur pa ta vetë septe, që që kjemi, tha me tush, ta shodjo nuk veta me qka lahësht që kjemi. Për drishë, unë jam arsimtar, gnasë, do fmish e këshin bon plan që këtë qëtosë, di? Arsimtar, se i kemë në thash Mohamed, tak metën, Në përshëndes me përzëmërësisht. Azmi, papa vetë kërë e ka gjitë emri s'ka pas tush. Për që ta e ka gjitë me tush. Muso, vazhdojnë atë e ti më duket me të më po. Përshëndes, përzëmërësisht. Ta di që ketë, a të rejëri tani në mlinë, pa mora me ishë. Musë të rritët me një shumë, a? Edhe a të rritë babo stanë, për ty hitë. Inshallah nuk jetë ama qarë, sigur një kështë jemë. Sa glam nuk jetë, me si i thirë gjithë të dëshamirë, darësëm nuk jetë. Aje, djali i Alip ke pofoli pak katunartë, ki 5 miliardë, 50 dinarë, dini. Alip, djali 5 miliardë, o vaba, ki shumë kama qarë, e jazdrypë ke me matematikë, jazdrypë ke. Kishë në matematikë, jazdrypë ke 5 miliardë, qinë që musë muhabit djali, di. Se ku të shluo fëmija, ku t'ja bëje 5 miliardë, dhe ti 10 miliardë mi adhonë nuk ti merë, 5 i do. Bëri 5 miliard, kështë ka thaj? 4 miliard, të esë, mund t'jën t'i sotin 1-3 miliard, unë s'kam 2 miliard, me t'i thonë 2 miliard për lip, që të dhina taj? Na shta Musa sot që si ta maqari, jo, në kombinacija. E merë baba djallin e shemë se ka zonë më rritë, pak ka zonë më rritë, dhe ta kjo bëj një test. Një test, ta shofë kanë e do ma shumë a babën, a nonën. E i thotë o birë jemë, thotë, kanë e do ma shumë a babën, a nonën. Ki djali e ri meqëm s'ka dosh mi u 5 miliard, babës nës 5 miliard nëmës. Ka thonë, tu dive. Ja, ja, tu dive, s'ka tu dive, të nga zi babë, oqo, s'ka ka tu dit, ja ka njën, ja hit. Thot, një test tjetër o dosh ka me ta voti. Thot, me shku baba në Amerikë, nëna në Paris, ku kishe shku ti? Ki djali thot, në Paris. Në Paris? Pse në Paris kishe shku? Thot, për Paris jo qytet i bukur, Paris jo qytet evropian, Paris jo qytet i vizitave, Paris jo kokullën e Parisit, Paris i ka këta, Paris i ka këta, a, dhe me këpër qytetin, e? E, po me e me si ka nga për qytetin. E me shku baba në Paris, nona në Amerikë, ku shkon ti? Në Amerikë. Thot, pëse tash në Amerikë? O, baba, tha, kesh njerë Paris, shka di për djerë në Amerikë. Kombinacija. Ishtë paskonën një shqiptar edhe... Se këtu i kemë do misafirit Italijës, për shkena me Itali pak fora, adi? E morin një misafir në Itali atje. Edhe ki shqiptari i këtu i me shqiptarët e Italijës. Këtat Italijës, Oslanderat e Italijës, po i nga i gari i thënë, Italijës që është njësoj si Shqipja. Njësoj, amo ajni. Thot vesh dush me folë shumë kadalë, ku të foli shumë kadalë, bëmë të Shqipë. Edhe ki thot prime, apo? Dhe dhe manë me thirë kamarjeri në në të foli Italijës, po mërë të shë? Edhe ki shqiptari i këtu i thot. Kamarjer! I ta dishtë një folë dhe me ke ka dali. Kur vjen kamarjeri? I thot, urdhëna! A, ki qëritë, thot, italishtë e ka në misojtë si Shqipja dhe shka dalë shumë. Thot, bërmani makijato! Kamarjeri i thot, meniher! Shkot mja pru makijaton, thot, shumë gjalli mirë kana me vetë pikansht. Kur dhe kamarjeri mja pru makijaton, i thot, pika i je, a i thot, pika zi babe, thot, a shqiptaria po, po falë me vla shqipë, që kam vlodhë të italisht, palidhe. E, sikur mu njën i babon i tha, asbi ati gjermanish me forë, shumë kolaj ki tash, kej, Perfekti. Tha që shi thajnë hajdi këtu Gjermanë që thash, pa di këtu Gjermanë që thajnë kom kom. E shkon aton, e shkon aton, thash unë i shkëshim në aton i thashim kom kom. Shumë kombinacija e rohën më duke. Ish paskonën një profesor i matematikës, edhe kish paskonës në zonësat mi testirat me inteligencë. Tha të zonës dashur do t'ja opjes një pitje nëse të diku që e gjenë përgjigje do t'ja përfëndoj pensëshe. Edhe merë shkumë si një profesor i matematikës,
Edhe janis, qka vetën edhe shkrum, zofë, nëse prejnjes me shpesit i që e 20 km në orë, nërësa era këmë vërvjet me shpesit 44.4 km në orë, këtu bëtë ndeshe 4 shumale, hidrokarbuete, naftës, prejnë, përzirë, me shkarbuete, oksigeni, HBO, në e ka turur për fletë për dyrë, 4 milion, arë, pa plus belta, plus lita, x minus, y, pësion, e tërë kjo në klap të madhe, në kup, është e barabart me sa vjetë i ka mune si pas kësaj të tyde. Pyjtjerona, po peshe. Kur njoni pinzonsave prin fund e qabdurën, thot, unë e që profesor. Thot, urë, no. Thot, si pas kësoj detyre pa lidhje që ke bon profesor, ti as ma pak, as ma shumë dush mi pas 44 vjetë. Profesori prej me 44 i ka mos. Quti, të thot, që gjete mërë këtë të tyrë? Thot, pas unë e se di këtë të tyrë mirë, thot, shumë kollaj. Qysh që kollaj? Thot, e kam një vlatë të shpia, a i ka 22 vjetë, babaj mi thot, gjysë budala, ti 44 se total kanet. Ja, kjo pyetje e rëndë. Ish paskon, njoni një Italia e qenë një bërbërnicë. E qenë një bërbërnicë edhe dita e parë ka thonë pjek i flokë gratis. E, po asbe, a banë që ki bërbërri mu konë Turki i dikon? E qojnë e bërë gjo? Turki i qenë. Istanbul. Pa, ose në Bajram Bosh, leti. A, në ve, qenë në Bajram Bosh. Kërmës, jak shumë larë, gjinajtëm. E qenë një Istanbul i Bajram Bosh, një bërbërnicë, edhe vjen njoni i e këflok një francus, thot sa duhet të dita e parë, thot e këna papare. Ki francus i pikëzimi shkonja vjen një peshkir, dhurat. Vjen një italian i e këflok, thot sa duhet të dita e parë, thot e këna gratis. Ki italian i pikëzimi shkonja vjen një bombonje, dhurat. Vjen një gjerman i e këflok, thot sa duhet të dita e parë, thot e këna gratis. Ki i rif i pikëzimi shkonja vjen një parfim, dhurat. Vjen shqiptari i e këflok, ruhët, thot sa duhet të dita e parë, thot e këna gratis. Ki shqiptari i pikëzimi shkonja vjen këtë mahalën ati, parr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 
Ish pas kon një shef shqiptar, hoqo, ka me të kaltu një vizë që se kini, ama kam i di se kumë një amëzo. Një shef shqiptar dhe një shef gjerman, edhe kam po kush i ka putor të ma të fort, ma të shpejt, ma precis, ma shqiptar të vishë laf kina, se punë s'kina. Edhe thota, për shqiptar i thot ma i kina ma precis se gjerman. A gjerman i thot, ma bërdo, thot, na me sekunde e bëjna punën, me sene, thot, hadi i testirat në hajpe, ki gjerman i e thirë këtë putorin e vetë. I thot, kom hi a bite a i najne kajne problem, gjithëm. Thot, shko plema një gazet. Edhe ki Gjermoni, punëtori, shko me e ble një gazet, ki shefi Gjerman dhe i shashanis me komentuve. Thot, ki, punëtori jem, kam rritë semaforat e parë, semafor i parë është kuq, e prejt po dhe dritë e eshit, dhe zë dritë e eshit, e ka përcet rrugën, më rritë semaforat e dytë, semaforat e dytë janë kuq, ki prap pres po dhe zë dritë e gjelbët, e kalon dritën e gjelbët, më rritë të trafika. Aty janë të prit të treve të renë, pret renë si mjeri, mërin, në renë, e mërë gazetën, e mërë kusurin, këthejt këto semafori parë është qelë, semafori dytë, kuqë, pret po dhe drita jeshit, dhe mërin i këtu, bërë më gazetën, tankë dorë. Ota, shesta për e tizin e në, kishiptari të të nga që kështu më në në po, hajde të të pare, rakë mi, hajde këtu, hajde, po, më në shokë shepë, shko blimë një malborot kuqin, ti kalëzën e këti që edhe nga që kështu dina. Edhe ki Janis mi a komentu, thot, Ragmija, kam rritë të semaforat e partë, semaforat e partë të kuqë, kur një me Ragmija kërshme, kishin, kam rritë të semaforat e dytë, semaforat e dytë kuqë, të kuqë, kam rritë të trafika, ka la blok i malë, paren Ragmija, ati bërma një mëmërë të kuqë, e mërë më borën, këthejt, këto në tukare, nuk i kësirë, semaforat e herë, një shela, ma vija, sare. Ragmi, bërme cigarët e Ragmija, thot, ka da me shok shafën, alo, si kum ditë patikët si Janis, që ka e të fojt e palire. Muhabet, vla. Shkon njoni të hoxha, thot, hoxha, aban me të bleti, shka, thot, fol me birë, thot, aban me ngu grubë. Ki hoxha, dhar, kish pasek me grubë, thot, zban, nikako, hiq. A thot, fali me ndirë, këto që për të mirë. O ki hoxha, thot, o birë, për nalë me pësem ka, pësem vejti, thot, po më tha gruja me t'i prunë në 200 euro që na ke falë për Ramazan, po maj si zbej ka me ngu grubë, në kur s'ti bishë të pare. O që me tush, kujdes këtë të faja, se diqka hupë, se diqka fiton. Dhe kalëzë rasti kur ka liftu Kina me Shqipnije, mëso. Kinest që me kalëzut që janë shumështar e morin një tren me 100 vagonë, edhe e mushin full gru. Edhe në fund vagonit 100, ja shkujnë letën. Sa i më rishës e dhërë, sa kokra grunin e tren janë, qa që shtarë, unë i kam, qa shtu Kina që në selanë. Kur më rinë trenin Shqipni, e shkarkon sa i më rishës, të qështë e magazin që këtë grunë e shesë me top tanë dikun. Kur e med letrën, a, selanë tronë. Thot, mërë një tegëll fafaron, ma djekë sa qka janë. Edhe e merë, tak, javënon në fund vagonit, ja le një letër. Jetë ban se nam kryetarit kinës, thot,
Sa, Fafaron, Kantego, Vian, Chacu, Shtohri, Nikam, Kaci, Kaci, për të bëjë selam. Kure ka pa, ka thonë, këto ka nënë djekës shumë, pak, kama shumë. Se për ndryshe Kina me Kosovën e ka upë luftën, hoqëm e tush. Se kur ka ndalë Kines shumë, Kosovarën 2 milion. Komandon të Kines, kër i ka pa, këtë me plinë sa të barët, ka thonë, o vla, na shumë i na më këto 2 milion, veç ku varin pas kam përjemeke, atë hikmi më në tonë. E për këse dhe njerë kusën që ka të gëthë, këtësime ti dhe e bojnë pas që shojnë këtë lojnë, më thonë, pa muzika. Se për ndryshe, ku ka odarëse me muzika, ka edhe mura gra bashk, ka edhe kërsh, dikuni edhe piva. Sa për informat, në 2-3 shtosa kam i këllëtu për alkoholi qartë. Sigur një këshisë, në qëllë ke dherë një pimë, drasë. A shë këshia, një majnë ta qëllë i dherë, thaj e veç majnë ma dherë, sa otëm livrinë, sa unë e qëllë i vetë. I pimë vlasë, dje që kam. A i tjetëri, në dytë pimë, të ezë në për prukë. Të ezë në për prukë, të ezë në për prukë, tokë. A dhe njoni thëtë, shumë shkallë të gota ka në ngonë këta në vla. A kam fun këto shkallë, ki qëtëri e sheftuar treni thëtë, mëse ki gaj lartë takë se kanë ato ardë lifti, veç fulle pa lidhje. E që ashtu, Allah, i pimë bjerë lifti, edhe po është ma lifti. Me një darësëm qështu, me alkohol, me muzikë, njoni i thëtë qëtëri, a më tuti tokë të pimë. Thëtë, a banë me unë që vetësë? Thot, po hajtë mërë hunë që mërë, ka marjerë, berin të birë me njerë se më ka arë një dostë. Thot, pika e ti e vetë dostë. Thot, une jam i gazibabës. Ej, gazibabës, thot, edhe une jam i gazibabës, thot, berë edhe të piva, ka marjerë. Tak, ka marjerë edhe të piva. Thot, qëfar viti i lebë, thot, 78. Pa, edhe une 78 jam, berë edhe të piva, ka marjerë. Va, ne eks me mi pivat. Ku ke mësuve vati nga zimovë, të shkolla liri, pa, du të shkolla liri ku mësuve, veri ka marina dhe me të piva. Të pi, thot, cila klasi e konë e teta dy, pa, du e teta dy e më konë, ka marina bërë edhe të piva. Ta, thot, ku e hunë, të cala klasi, të shkoj fila klasi, thot, e banka e parë, ka gjombi. Thot, edhe unë e me liso e qatë jam, që në bëtim, pa, vle më konë me nivel modos, ka marina bërë edhe ka të piva. Edhe ki kamarieri i thot gazës, ku shanë dhe që të ditë pim të vlo, shumë janë të pi, edhe ketë bashki pas për dhëst, ku qos pas ka, me vit, me shkollë, o, thot, bina këte sajiti që janë pijan po to, ko vla vjema. E në që ja vlo, se një vlajtan. Ta këllëtë, hoqo, një vizë që se këni, e di vizën, një dashni abnormalit që ka ndonë. Ish pas dashëru, lusterit e frigideri, lusterit që varës. Edhe këshim pas qullë dash një të madhe, një dit për ditve frigideri uftof për lusterit. E lusteri për mërzijet që ju trahtu për frigideri shkoj u varë. Pia dit ka metë, lusteri varë për frigideri uftof të gjërë. Që ta se pas lani, e para se më konë lusteri i varë dhe frigideri uftof, që shë janë konë? A, të janë konë frigideri në lusterë, të gjërë, kërë shë në kështë? I të paskonën, një dhondër do mazet, edhe kjo gjyshe sërë që kishtu me bledi shka, kje dhondëve kishtë pas një taktikë që më smengu gjyshen nuk është pjejme. O dhondër, shko pa gujtë që të smetë këtë estrujës nuk është pjejme. O dhondër, shko banet që këtë punë nuk është pjejme. O dhondër, shko nuk aprishë që këtë gjamë nuk është pjejme. O dhondër, banet qëta nuk është pjejme. Edhe një ditë kjo gjyshe e mesme, thotë, ja, të mëse Kthejnë të shpia gjisha me këzim së shetat. O dhondër, shko pa gujtë smetë këtë esrujës. I dhondë dhe thotë të gjisha mu së përzinë shpit huj ma kura, more veshë. Me shqiptari i bankot, taktike. Vjen një kinez në shkup edhe ban deshet në adhe kusa. Edhe kapin bodnit në shoksop. Shoksop atin treva tajrit, treva gjakit, treva trunit, shumë keq. Ja gjen një vizitkar një shqiptar që ka morë malat. Thë të thina se gjina ki kinezi pa kërkan. Edhe thirin, thot, filan qang qungi ka bon deshet ma va të dek. A, shqiptari, thot, përkëthishin se kam me veti, po së duhet me gjonë që me shku me pa, në gjikus të soka, imer sokat. Thot, të thala soba ati në spital, thot, të qke soba, thot, ka dole, thot, që ka shumë ka vella sen, imer, thot, nuk ka problem. Si imrejnë taj kinezi, i afrojnë gatë. Po që i shije me kinezi, a e mi, vishku që buja i. Po në njohë një vjafi ata! Po në njohë një vj Dicë kinezi, shkoj. Qka tha be vlo, thot, amanetin e fundit ma le amur, qka tha, a thu qka doshti me më thonë. A thu qka doshti me më thonë. Thot, gjëllet veç, ka dorë ma fjallorin kinezisht e kam të thio gati. Tak fjallorin kinezisht, kur ja bin, fjallet e fundit kinezi, a dhvillam, kini ja.
Largo mana ton se vikizon në zreva të ajrit. Shkoj kinezi. Na kur shkena me bom, mirë bëjna kjes. Shpesher nga mama kjele. Ish paskon njoni, i kish pas njoft kit mahalën me emna me bjemna. Hala mahalën e dhejnë, Allah, pëse shko me dojnë në punu ti poshtar. Kit mahalën e njoft, s'kina pryqëm, ne vje letra, të thot mirë i ki, ka komun, kur shkin komun, mushe që këtë formular, thot zime shkujt. Që ish me zime shkujt, thot as me shkujt, as me lezu, pa shkull. Pa shkull, po thot që shkimi lezu, zohar, fati kur nejt bish letra, thot që mërësh me punu pa shkull, pas tjerë. Keri fi mërzitët, këthej të shpia, mas një dimujve një një pjanë qatë një garanci në gërdet në Evropë, kja njëzë me punuje, në tonë, në këtë tonë, vem puna me morë shumë pare, kur vem puna me morë një 2 milion euro, thot në shkruje kje jep kishë. Që ishme kishë, thot pas ki shkolla, thot s'kam shkollë. Thot pa shkollë, kjene që ka e bo milioner, për e merë 1 milion, 2 milion. Thot me pas pas shkollë, që ka ishe bo, thot ku gjo, po shtarë të malë e mi shakon, ma mirë të s'ko pasë. Skolla, rëzki nuk atë shkolla. Dio atë shkolla. Shkom, një Kosovar komun të Tovës, ka pas me esos të punë, edhe ki Kosovari shkon me vezvej se thot isha Allah më qilon shqiptar, të jazyve se zdihun e maqetënisht. Isha Allah më qilon shqiptar, isha Allah më qilon shqiptar, isha Allah më qilon shqiptar, të shku me këtë vezvej se kumrin të jazyve a i me derës, sa hi mrejna vish ku që buja i pi mrejna, shta je? O, thot, jas njez na Makedonski, jas umot Kosovo. Zdi sërbesh, zdi ma shnesht, a i thot, shta e derë, no vla, mshile, mshile derë, lejt janë përndet. Edhe, në fundë të të regojnë një shtos, pak ma të gazë, pak për moshën për 30 dhe 18. Ishtë paskon një dhënë tërë Gjerman, në më thonë shqiptarë, amon, a pi ative shqiptarëve që e kanë arru të përndet. Po, Azri, të ki 18 që jam me plus, apo plus? Jo, pa plus, o që. E, pa mirë. Se minus o kjo, 30 minus o kjo, që pin 30 dhe 18 është. Edhe, me një ditë, kishë kishë di Shqipëri se ka halë, nuk ka rritë Gjermani, Gjermani, që se në mene, a më marë tot me një vajse po, këto. Në më thonë, për letra për sene, kur kjo gjisha me një ditë me dhonë, në thotë, o, dhonë, dhonë, ajë vasë, ajë në vasë, thotë, mëse e shikën pak, thotë, a po shkon të duqonin e mble kepë, kepë, thotë, kepë, vasë po shkon jo kepë, kepë, shkon merë kepë, thot, nikës për shtetë, në këti, thot, ishë kurzoa, ishë, asë një fjallë. Edhe ato që e kanë kulturë në Gjermani janë pak si pasherë, ato që janë komplet, kulturë Gjermani pasherë janë. Thot, o dhondër, kepë, nuk nikës për shtetë, në me kësë dhije, ishë që asë një fjallë shqipë. Edhe kjo gjishë, thot, po këshirë, në gojë gjishë. Ti a parë, dhe ne, ti keme shku qitore të thonë kep, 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 mërin të duqoni i thue, kep, tak parë, ti a kepën edhe ven. Okej, e ngon gjishën, edhe ki Gjermani, shqiptari e Gjerman, kep, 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 ti duqoni parë, thos s'ka. Kep, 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 ti duqoni dit, thos s'ka. Kep, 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 dhe du qeni tëjtë s'ka dhe kema dynaj habitet me se me thonë kep s'ka. S'ka, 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 s'ka. Tu ka përti qeni ka ura gurit, ato peshkatorët ku zonë peshke e kanë shumë inatë, mi thonë s'ka. Mi thonë s'ka shumë e kanë inatë. Ose mi thonë puna marë, ose hajrni i koftë. Edhe ki s'ka, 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 ti hinë ato ti peshkatorët me tërtka. E pa, me punër, thot, e jirë normal, me rëndot, po nik të fërshtem, nik të fërshtem. Thot, nuk dush me thonë s'ka, kur shif njëri të zonë peshkë, po thot, vas, ka dy ka tret dy t'ishalla, ka dy ka tret dy t'ishalla, ka dy ka tret dy t'ishalla. Edhe ki ka një problem, ka dy ka tret dy t'ishalla, ka dy ka tret dy t'ishalla, ka dy ka tret dy t'ishalla. Tu ko për timan atom, e shoj një gjenazët e bajt të të nëtë. Ky, ka dy ka tret dy t'ishalla, ka dy ka tret dy t'ishalla, ta shtojnë ato takutin e t'hik t'ina e banë, bume, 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 bume. Edhe e nona e njoni që hunë në plakit, dhe ta jisë mund, dhe po nikë s'fërshten, që ishë nikë s'fërshten, dhe thamir kime s'fërshten që ashti. Thot, në kur shqirë gjenazë, të shme thonë, Zotin Gjenet, isha Allah, Zotin Gjenet, Zotin Gjenet, okej, Zotin Gjenet, Zotin Gjenet, Zotin Gjenet, njoni se e vretë qenën e vetë që e ka to shumë, bau, ki Zotin Gjenet. Duka përci nga tonë Zotin Gjenet, thot, e, thot, qenën e shumë Gjenet, mërët, ja, i smut, mërët, si ti je, e bam, e bam, thot, kur qysh të vro qenë, të cof qenë, di shka tjetër të ujë, shkosh të thera, shkosh të thera, shkosh të thera, shkosh të thera, shkosh të thera. Tu jes, tu jes, tu jes, tu jes, kur i shef do agjerir të shkuhashki, jaman shkof shtera, zribi, këtë autobusi, pa, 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 pa
dush me thon o sa bukur, o sa mir, o sa bukur, o sa mir, o sa bukur, o sa mir. O nik të përshten, a, dhe sa këni mirë, kam e më kimo mësu dhe ti. Edhe kjo sa bukur, o sa mir, o sa bukur, o sa mir, o sa bukur, o sa mir. Në ti vlaz në saj që i rogë për mjetë që ti. E të rogë në grushta, bam, bum, bam, bum. Ki o sa bukur, o sa mir, o sa bukur, o sa mir, o sa bukur, o sa mir. Këna olë në të vlaz në ti hikti, na, e pame, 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 lullë, be, këta më të ajmë. Po thot, vaks, nik të përshten, thot, kur qik vlazën duke leo, thot, ty, dani vlazën, dani vlazën, dani vlazën, dani vlazën, ki dani vlazën, dani vlazën, dani vlazën, dani vlazën, kur je shef do, me një publik, ty përla qenët, me një se atë në dhese, i kështë atë e këtë qenët, sa sa te këtë qenët, ki të kompësit në tonë, dani vlazën, dani vlazën, dani dani qenët, ti i këtë publik, e pa ne për me vado, pa e pa ne. Thot, kur qik qenët do përla, të shpja mua, zgybe, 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 zgybe. Edhe ki zgybe, zgybe, hini ka ka zibaba, zgybe, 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 zgybe. Gjahtari njëmi të një lejë për disa atë kishë garen. Të e vra lejë për ki zgybe, zgybe, higi lejë. Tja këte mamzere këti, dan, po të shqe vëtan me dosë, ti po lipë që vra. Të pa në rej, bolle pas ke lipë. Do të amon nuk po të rej, se unë jam zemër barë dhe zemër mirë. Po të të këshiloj që me të hupë kjo e ajtë me e ma, dhe të të shkot e shpia vëno kepë. Kepë? Do të përshket kepë këmë dalë, s'ka shansë me shkuhe. Pa më zërë shumë video, shumë respekte, unë jam nulli e pramere se më ka paket e tjeres, unë jam që është atmosferes, unë jam stupi i karjeres, unë jam shkot kusha s'ke terese. As bitë dera i mirë, nuk ta mbjerë kur terin, as bitë dera i bardë, nuk ta mendo shirin, as bitë dera i shpetë, kalon shumë herin, as bitë dera i epal se njef kompiterin, as bitë dera i amur, problem me shëqerin, që kesh me si tuaj, vërtet pa të anderin, edhe njerë për shëndes, atë suje për gjilberi. Esselamu alaikum. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Çdo të fundi sundi morëm vesh shumë shpejt me 15 shpejtësi që çuti. As bëj ato dosh thar me parë, më thon me ditës ra pleçin as. Si të shit gras shumë shpejt morëm vesh. Vesh diçka kompjuter e mora vesh diçka. Ma tani na mor. Kompjuter dhe me ke shpejt, më thon. As bëj të dera hala më shpejt. E falenderoj na pra vllahun ton, as bëj për këtë disponim.